Mirëdita të gjithëve, mirë se erdhët në shtëpinë tonë. Mirëdita, mirë se keni ardhur si çdo ditë në orën 12:30 aty ku në shtëpinë tonë do të flasim për shumë tema interesante dhe sot pika jonë e fortë do të jenë erëzat. E kemi studion plot, tavolina është zbukuruar me të gjitha llojet e erëzave, gjithashtu do të kemi edhe Andrean për të gatuar bashkë me turin që do të na shpjegojë në bisedë me Florin. Po, sot do të flasim për një temë shumë të rëndësishme, mirë se erdhe Artur Xhega, fermer, një nga më të rëndësishmit të cilët ndodhet paktën për qarkun e Tiranës, duke qenë në rang kombëtar se si mund të jesh. Megjithatë ne kemi vizituar fermën e Arturit disa herë, kemi parë nga afër, jemi të sigurt që ka produkte më të mira. Sot do të flasim për erëzat apo jo? Po. Sot kemi zgjedhur erëzat. Dhe ne pastaj do ju bëjmë diçka gati, një recetë me njërin nga erëzat. Me cilën prej tyre? Po e zbuloj, nuk e them. Bëjmë gati, ju vazhdoni të qetë dhe ne shihemi pastaj. Okej, bukur shumë turi. Sot flasim për erëzat dhe ç'është më e rëndësishme se si ti ruajmë ato. Nëse kemi në vazo diçka të mbjellë, e rëndësishme është që të dim procesin se si merret të thahet, të ruhet dhe përdorur pastaj më mbrapa në secilin prej gatimeve. Por ajo që është më e rëndësishme të kuptojmë është që pse janë të rëndësishme erëzat si fillim. Atë erëzat janë sekreti çdo kuzhinieri, sekreti çdo kuzhine, janë pjesa më e rëndësishme e kuzhinës për sa i përket shijes që ato lëshojnë. Kur flasim për erëzat, i ndajmë në dy kategori të mëdha, sepse nuk mund t'i fusim të gjitha në një kallup. Kemi erëzat e freskëta, gjithashtu kemi dhe erëzat e tjera të cilat janë kurkuma, apo piperi zi, apo karafili, apo kanella, apo gjithë shka tjetër, do më thënë, e cila është kryesisht e tharë. Këto janë erëzat e freskëta. Erëzat e freskëta në përgjithësi nuk e ndryshojnë shijen e gatimit, por e zbukurojnë atë kuptimin, i japin shije më shumë, shije ekstra. I japin një, ndërsa erëzat e tjera të cilat janë të thara, ato e ndryshojnë shijen e gatimit. Domethënë ato i japin shijen e erëzës, e kanë tjetër sen. Dhe kur thua erëzat freskëta, nën kupton që këto janë erëzat të kësaj stine. Këto janë erëzat, kryesisht erëzat, pjesa më e madhe e tyre janë gjatë gjithë vitit. Për shembull, majdanozi, koperi është gjatë gjithë vitit. Sherebela, timusi, rigoni, sedano, selinoja, mente, do të thonë janë gjatë gjithë vitit. Burzilloku është pak më delikat sepse kërkon pak temperatura më të larta, gjithashtu edhe lagështira nuk e ka shumë qef. Kështu që burzillokun e kemi vetëm nga maji deri diku nga fundi tetorit, pastaj në vështirë se mund t'a gjesh. Vështirë se mund t'a gjesh freskët, mund t'a kemi të tharë, ose mund t'a kemi ruajtur në ngrirje. Gjithashtu mund t'a mbajmë edhe në vazo, në kushet e shtëpisë, por duhet kemi parasysh që temperatura ti nuk duhet, temperatura ambientit nuk duhet të zbresit poshtë 15 gradë. Dhe cilat janë erëzat kryesore që mund të gjenden në vendin tonë, dhe cilat janë ato që ne për shkakun mund ta marrim farën edhe nga jashtë, cilat nuk janë, nuk mund të gjen. Atëherë, po flasim këtu për shumë majdanozi. Majdanozi në Itali është edhe shpreje që mjë bosi majdanozi. Majdanozi përdoret nga gjithë, në gjithë shka, dhe edhe në është themun erëza më kryesore. Gjithashtu në Shqipëri, përveç majdanozit, njifet shumë edhe koperi dhe në gjiku që përdoren, burziloku ose selfioni që i thënë në zonat ndryshme. Këto janë kryesisht erëzat më shqiptare, rozmarina, apo dafina, këto janë kryesisht erëzat më shqiptare. Pastaj, me hyrjen e demokracisë, që filloi duke hyrë kulturat e reja, filloi duke u përdorë shumë, për shumë, timusi, që u ka pas përdorë më pak, ose në vend timusi përdorë rigoni, gjithashtu edhe manzurana ose majorana, po manzurana zona gjirokazës, koriandra ka hy së fundmi, do erba cipollina, gjë anice, etjë shumë erëzat tjera, sedano, selinoja, nuk u ka pas përdorë shumë më përpara,
Domthonë ka hy më mbrapa domthonë me kjo përse përket klasifikimit të jo të qenit apo jo pjesë e erzave shqiptare. Megjithatë, nëse ne duam të rrisim erza në vazo, cili do të jetë kujdesi që duhet i kushtojmë atyre? Ka nevojë për kujdese të tepruar apo mjafton ti mbjellim edhe pastaj atëherë në botën e bimëve të kultivuara, sa mendoj dhe nga eksperienca ime personale, erzat janë gjëja më e thjeshtë për të rritur, për të kultivuar. Gjithë secili në shtëpinë e tij mund kultivoj majdanozin, borzilokun, koriandër, timus, rozmarin, shërbet. Kryesisht të gjithë. Gjitha, në varësi të sa përdoret gjithë se cila, ndodhen edhe malësia vazë. Për shumë, në qëfëse juve përdojnë shumë majdanoz, një vazë të madhe, me majdanoz. Me këta, ke dy gjona mdorë. Një që e ke shumë freskët, ndodhen, dhe dyta që e ke që të dhe momenti. Ndodhen, e ke aty të avë guzhinës, ke balkoni, apo... Mi afton të këpuzës një gjithë dhe mund të vendosës direkt. Ajsa duhet, ndërsa kur dhe i kështë ta blesh, jo harrova, jo... Na, që se smora një qikë, kisha edhe dhe pak shtu. Kur i kënë vazë, mund të bësh dhe kryu, e sa bërë? I kënë vazë, po përsho, ne shumisa në visave tona majnë për vazë, lëlloj lullesh, lëlloj gjonash, ma një erza. Do ja shiko studio si ka marrë erë tjetër. Ka në shpërtyrë aromat për së në vërtet. Njërish, do edhe edhe në makinë në rrugës nga povija kënej, do edhe në shkoj me e, thash po më pësë më shmëgjim me erë. Mjaft me ato aromatikët e bjerë në për market. Ndërko, me të ardhur, stina le themi e dimri, turi fillojnë edhe problemet përse e përket lulleve. Ka nevoj për përkujtjesit e qanë, ndoshta duhet i ngullim ato shkopat, i bëjmë ato mbulimet me qese, përsa këpa mund t'i ruajmë është? Tashi, si qdo lullet tjetër, si qdo bim tjetër, në dimër edhe në qofse nuk vdes bima, ndalon rritjen. Kështu që normalisht duhen bulu ose duhen fut mrejna të pak të në ditët e ngricave, dhe në ditët normale, pësaj mund t'i lesh jashtë që se është bezdisja mbulimi me qese, zbulimi nga qeset e tjerë tjerë, e bon që i fut mrejna ditët e ngricave dhe pësaj ditët normale i nxjerë për jashtë. Përveç bërzilokut që thamë që nuk e duran fare, nuk e duran të ftoftin, në dimër më sullomi fare me me u marë bërzilogun, vetëm që ose e keni atë temperaturën në shpijës mbi 15 gradë. Mundu dhe tjetaj edhe që ose bje djelë. Pa ma logaritën edhe natën, që tjetë mbi 15 gradë, kur ta fikë një kondicionerin, dhe ta leni nesë për bërzilogun. Bajën njësë kondicionerin se në ta e bërzilogun. Më mirë futën një frigorifer edhe rrujen, që ose është diçka që ju e përdojnë një shpesh, mund të arruni në ngrirje, ajo nuk ju mbet vlerat, ose si më thonë rrun pjesë më të madhët të vlerave dhe të shijes që ka. Ja, tani do flasim pikërisht për këtë pjesë, po si fillim do më thuar cila prej këtyre erzave është ajo që ka vlerat më të mëdha ushqyese për organizmin, dhe më pas do flasim për kushtet e ruajtjes, se si mund ta ruajmë atë në shtëpi gjatë kohës që vjen stina e dimrit dhe nuk mund ta kemi të freskët. Atëherë erzat pothuajse të gjitha kanë vlera të jashtëzakonshme për organizmin. Unë nuk di të them se cila prej këtyre ka më shumë apo se cila ka më pak, por gjithë se cila ka vlerat e zakonshme si për zemrën, për tretjen, për hekurin, për gratë gjatë shtatzanis, apo për shumë një diçka që duhet kënë kujdes gratë gjatë shtatzanis, është që nuk duhet përdojnë rozmarinën. Rozmarinën nuk duhet të përdojnë. Por pastaj mund përdojnë majdanozin, i cili ka vlerat e zakonshme, bërzilogu gjithashtu ka vlerat e zakonshme për zemrën, për mbrojtjen, për mbrojtjen e murave të zemës, për kapilarët, për aortët, për ulljen e kolesterolit, në shërebela që është gjithashtu dietë e njohin gjithë, dhe me thonë që është plot me vlera për organizmin, që të gjitha kanë vlerat e tyre, kush më shumë, kush më pak, kush për një problem dhe kush për një problem tjetër, por rëndësi ka që ato bëjnë mirë për shëndetin. Janë shumë mira dhe përvec se janë shumë mira, janë shumë mira për shumë edhe për mbrojtjen e bimëve. Për shumë, në qëfëse mani bërzilok, afer me një vazë të tjetër, a i pengon shumë insekte që t'ja afrohen ose vazë të tjetër. Prej erës, prej erës. Në qëfëse mani bërzilok mrejnë në shpi, ose nuk do kesh mushkonja farë, ose do kesh shumë pak mushkonja. Do me thëmë, kanë vlerat e zakonshme gjithë se cila koriandra
e pazëvendësueshme me ilaçe, në kuptimin që është më e fortë se sa shumë kura me ilaçe. Po për këto pastaj do të më pyet më mirë. Tani le të marrim rastin për shembull sikur bërzi loku, nuk i duron dot temperaturat e ulta dhe duhet që ta marrim ta ruajmë ta kemi gjatë gjithë vitit derisa të vi pranvera. Si duhet ta ruajmë bërzi lokun? Atëherë bërzi lokun është një procedurë pak e vështirë. Unë do mundohem t'ju shpjegoj. E vështirë. Është nuk është e vështirë për ata që smeren me këtë punë. Ma e vështirë që nuk merr atë punë. Domethënë, problemi i bërzilogut, vështirësia e bërzilogut është që duhet që ta bëjmë fije. Kuptimin, ti ndajmë pra, gjithë çdo petale, lule. Çdo petale, lule dhe kërseu nuk na duhet. Gjithashtu edhe gjethet të zgjedhin pak të zverdhura, se tash është fundi. Kto nga lagështia janë zverdh pak, i heqim veç. Gjethet e bërzilogut, pasi i kemi nda dhe i kemi bo gati, i kalojmë për maksimumi 6-7 sekonda në një enë me ujtë valuar. Në ujtë valuar? Pa, pastaj, dire nga ujtë valuar, i kalojmë në një enë tjetër që është me aku. I thajmë me një peshqira apo ledhe guzhina. I fusim në ngrirje, në një tas plastik që mos ngjitet me njëra tjetër, që ne të kemi mundësi të marrë majsa na duan. Na e fuzim një tas plastik, dhe i kemi përstaj për gjithë dimën. Bezdisja më e madhe është tek... O, asë është bezdisje fare, vetëm mos i bëni me thikë, me dorë, apo? Ja, me dorë, mja është me dorë. Do me thënë, i marim gjethet, i zhveshim nga kërcelë, i fusim në ujtë valuar, në basu i valuar në një enë me akull, më pas i marim i thajmë, i vendosim në një tas dhe i vendosim në frigorifer. I vendosim në frigorifer, i kemi përstaj... Jo në ngrije, edhe në frigorifer. Si kjo mënyrë mund të ruajmë edhe majdanozin apo pjesën tjetër të erëzave. Pjesën tjetër të erëzave, po që nuk ka nevojë se majdanozin ne kemi gjatë gjithë vitit e kemi prezant. Shumë e bukur kjo lulja kungullit, ha? Kjo është lulja kungullit? Ajo është lulja kungullit, po. Sa e bukur, dhe përdoret shumë në gatim. Po, përdoret ka kjo ndoshta mund të jetë kampioni për receta, ka numër më të madh receteve që ekzistojnë në për lulën e kungullit, nuk ket me qindra receta për sepse i jep edhe shumë sy, por ama është edhe konsumueshme, mund të konsumohet. Po, dhe edhe ajo ka për të njëjtin sekret, qoftë mund të flasim shumë për sekretet e kuzhinës, që nga momenti që për shkak është skuqur dhe është skuqur para se të skuqet, domethënë duhet që brumi, për shkak kur e lëm me brumin, brumi zakonisht bëhet me miell dhe me birr. Birra duhet të jetë akull e ftohtë. Do të thonë kuptimi duhet të jetë akull me plot kuptimin e fjalës akull. Pra nuk kupton shumë e ftohtë, kalon direkt në skuqe, që truaj atë krokantecën, që truaj formën, do të thonë edhe turi përveç se është një fermer shumë i mirë, është edhe një shef kuzhine shumë i mirë, është i apasionuar shumë pasi. I apasionuar fikse. Dhe unë të komplimentoj shumë për gjithë informacionin që solli sot në studion, emisionin në shtëpinë tonë. Janë shumë të vlefshme për gjitha ambicet që janë duke na ndjekur në këto momente se si duan ato t'i ruajnë erzat. Vetëm pas pak do të kemi mundësi bashkë me Nevinën dhe Andrean të gatuajmë një recetë e cila do të jetë me pesto dhe kur themi pesto nuk kuptojmë patjetër borzi lokun. Kështu që mos u largoni sepse do të ndjekim një klip tashmë ku do të shohim turin se si i ka mbjellë vetë këto erëz, apo jo? Po. Shkojmë ndjekim klipin dhe kthehemi sërish. Mirdita, sot do flasim për erëzat. Erëzat janë fjala kyçe në kuzhinat tona dhe ne kemi shumë prej tyre, i kemi edhe këtu në serën tonë. Erëzat janë shumë llojshme, aq sa të ndryshme janë recetat e kuzhinave, aq edhe ndryshme janë edhe erëzat që përdoren nëpër tavolinat tona. Erëzat nuk është të thonë që mbjellin gjitha në sera, por në sera gjejnë kushtet më të përshtatshme sepse sera si gjithmonë është ambient më i mbrojtur se sa jashtë, mbrohet nga shiu, nga erat, nga brymat, nga kushtet e ndryshme atmosferike. Kryesisht erzat janë gjatë të 12 muajve të vitit, përveç disa erzave të veçanta si që është bërziloku, që do një temperaturë më specifike mbi 15 gradë Celsius, apo erbat qipolina, e cila edhe ajo kërkon një temperaturë që tjetë mbi 15 gradë Celsius,
Ndërsa pjesa tjetër e erëzave në serë është gjatë gjithë vitit, mentja, majdanozi, koperi, e tjere. Që të marrë maksimumin prej erëzave, gjithmonë na intereson freskia tyre. Sa më të freskët që tjenë erëzat, atëherë aq më të mira janë ato për gatimet që ne bëjmë. Prandaj, e mira është që erëzat t'i kemi sa më afër kuzhinës tonë. Nuk është e pamundur që erëzat t'i mbjellim në vazo dhe t'i kemi gjithmonë aty të sapo kputura për recetat tona, për çfarë ne gatuajmë në kuzhinë. Ne i përdorim shumë shpesh vazot me erëza, sepse disa erëza janë specifikisht duan të jenë shumë të freskëta që të kenë vlerat e tyre maksimale, si për shumë erëba cipollina duhet jetë e sa po kputur që të japi maksimumin e saj në vlerat që ajo i jep gatimit, për cilin ne e përdorim. Dhe prandaj, shpesh herë, ne i kemi erëzat dhe në për vazo. Atëherë, për mbjelljen e erëzave, ne mund të përdorim disa variante. Një variant që është për pjesën më të madhe të erëzave, është varianti direkt me farë. Marrim kokrat e farave, në rastin konkret neve këtu kemi fara koperi, dhe në një vazo dimensioneve përshtatshme, ajsa ju e mendoni që do t'ju duhen për përdorimin e përditshëm, hidhen duke u mundu që t'jenë të paktën nga 5 cm larg njëra tjetrës, dhe në basi janë edhe sigurisht dhe jo duhet jetë torf, duhet jetë dhe i mirë dhe organik, dhe duhet ketë poshë, duhet ketë vrima pa tjetër që mos të mbaj lakështirë madhe. Pasi hidhen farat, ato duhen mbuluar rreth 1 cm, 2 cm duhen mbuluar me dhe, në rastin konkret ne mbulojmë me dhe nga kjo vazë tjetër. Dhe në thënë dhe, pasi është mbuluar, duhet vaditur që fara tjetë gjatë gjithë kohës në lakështirë. Në pjesën më të madhe të farave, fara shpërthen në bas 3-4 ditësh, por ka dhe fara që shpërthen në bas 10-15 ditësh. Këtu ka të bëj shumë edhe kushtet atmosferike, sa më temperaturë për shtashme tjetë, aq më shpejt fara shpërthen. Kur ne kemi mbjellur me fara, duhet bëjmë kujdes që ditët e para, derisa bima të shpërthej, duhet jetë gjithmonë dheu, duhet jetë i lagësht. Duhet jetë i lagësht që fara të jetë sa më butë dhe të favorizoj shpërthimin. Pastaj, në basi fara ka dalë si përfaqe, mirë është të vaditet njëherë në 3-4 ditë. Pastaj, mënyra tjetër më shpejt është që diku ku kam birë erëzat cilën ju dëshironi të keni në shtëpit tuaja, duhet ta merni nga toka me gjithë rojnë dhe ta veni në vazë me kujdes, pasi keni kryuar hapsiren për ta futur në vazë. Atëherë, duke qenë që bima ka ndryshuar ambient, ditët e para do ta ketë pak vështirë që të marrë veten, derisa rrënjët të lidhen me trullin e ri ku bima ka ardhur. Por ama nga ana tjetër kemi fituar goxha kohë, sepse nuk e marrim më direkt nga fara, por është i bim goxha e zhvilluar.
Rikthehemi në shtëpinë tonë këtë herë në këndin e gatimit. Pas këtij materiali që ndoqëm dhe interviste shumë të këndshme nga Flori, jemi në kuzhinë me Andrea Tavani. Përshëndetje, përshëndetje Serda. Përshëndetje Gjeta. Një përshëndetje zyrtare tashmë se bashkëbiseduam goxha dhe do bëjmë një recetë me pesto. Pesto bërziloku. Pesto bërziloku. Është një recetë shumë e thjeshtë që mund ta bëni edhe në shtëpi. Është një recetë që përdoret bërziloku, vaj ulliri, më përdojmë një arra ose qëlloj fut e thatë që kemi, pak hudër, edhe krypë piper, asgjë më tepër, e fusim në blender dhe bëhet krem pestos, po, i bërë vetë. Fantastike fare. Është shumë i lehtë, s'ke nevojë që ta bëni në supermarkete. Sa do supermarketet ndonjëherë edhe kanë atë krypën me tepri, kështu që këtu e menaxhojmë. Po kanë konservan për arsye që të ruhen në raftë për kohë të gjatë. Kështu që ne sot në studio bëjmë pesto të freskët. Tregoni të vëmendshëm dhe le të mësojmë një recetë të re së bashku. Të paktën kjo është recetë e re për mua. Nisim me përgatitjen e salcës të parën. Salcës? Atëherë. Me bërzilokun. Bërzilokun. Atëherë hapim bërzilokun, është i pastër. Se ka raste që normalisht ka dhe gjethe të verdha. Pra do të mbajmë vetëm ato të shëndetshme, të shitë. Po, shëndetshme. Je pastrove tani nga ato gjethe që nuk të duken të kënaqshme. Normal se. Edhe të konsumojmë që këshu. Për sa vete do e bëjmë të pjatën sot? Atëherë. Sa persona? Kjo është për 1 deri në 2 persona. 1 deri në 2. Po gjithsesi salca pesos edhe konservohet, që këshu s'ka nevojë, mund të bërë dhe më tepër. Aha. Versi të preferencave, kështu që mund ta përgatisni vetë, ta ruani si të doni ju. Gjethet e pesos ke mikseri. Atëherë do shtojmë vajin në ullirit. Okej. Okay. Ja hedhëm të gjitha me një herë aty në mikser, o? Po vaj ullirit ka mundësi që mund të shtojmë pa për sëri, për arsye sepse dhe shofim sa të lëngshëm e duhet pesën. Sa duhet e nevojshme. Atëherë, ne frutë dhe thatë kemi marë arra. Vaj ullirit është totalisht i shëndetshëm, kështu që jemi të sigur me lojnë e vaj që përdojnë në salcë. Në pesto, në spagetit që të bëjmë sot me pesto, edhe vaj nuk duhet përdorën tek makarona, për arsye që pëse ka shumë vaj ulliri pesto. Nuk duhet ta përdorim. Po, shtuam kripë, është në piperi. Qëfar tjetër do të hedhim? Më pas, djathin? Djathin parmigiano, do shtojmë edhe 2 thelbi hudër. Ok, nërko pjesa tjetër janë atë e në dëndezim edhe ujnë e makaronave, që mos në vënoj. Yes, po. I bëjmë punën shpejt, të gjitha një herë, që të fitojmë kohë. Dhe një pastat janë të qka e shpejt për të realizuar, këtë e dim të gjithë, duhet t'jesh i kujdesshëm me kohën e zierjes, që mos t'i bësh shumë të buta ose t'i lësh shumë të forta. Do t'i lëm al dente. Do t'i lëm al dente. Unë nuk e di pse me goditën e parë kur kam provuar që të bëj makaronat vetë, kam provuar, do me thënë, sërse brat në i mrekulli është idea, po ja, arita që ti nëzirë ashtu si që duen. Ke ishte jo që më habiti, se rje i provoja që do 2 sekonda. Makaronat nuk është se kanë duen sekret, thjesht në qofte ti e sak ke koha që gjithë pako e ka të shkruajtur, normali që e është provuar që në qofte thot 8 minuta, 8 minuta fix, ajo është në... Dhe nuk duen lënë ndërko. Ja, duhet nxjerrë drejt, domethënë. Duhet ta llogaritësh kohën që për shkak të tigan edhe makaronat. Në moment që makaronat mos rrin në ujë, sepse fryhen, edhe bëhen të qulla. Shumë njerëz nuk i pëlqejnë. Atë e shtojmë. Normalisht. Parmigiano. Edhe parmigiano e shtojmë. Ndërkohë, salca nuk besoj se do shumë kohë gjithashtu. Që në momentin që i hedhim të gjitha në mikser dhe thjesht i duaj më pas, nuk besoj se kanë nevojë për ndonjë kohë shumë gjatë. Më mirë të bie ndonjëherë ta bësh vetë në shtëpi. Jo, qofse, domethënë, në kohën e verës që ka bërzilok ose mund ta mbash. Mund ta mbash në shtëpi me vazo. Ti po i hedh edhe hudër. Po. Do të ndihet shumë sepse unë se kisha provuar ndonjëherë, nuk e kisha ndier më saktë që në hudër se sasia që ka kjo, domethënë, hudra nuk ndihet fare. Nuk do ndihet shumë. Plus që edhe do gatuhet, besoj që s'do ndihet fare. Po përsëri, pavarësisht ne edhe kemi problem hudrën për arsye të erës, hudra shumë e shëndetshme. Normalisht, këtë e dim. Që kështu. Kështu që edhe salca jonë do tjetë shumë e shëndetshme, e përshtatshme edhe për ata prindër që duan të mësojnë fëmijët të hanë në mënyrën e duhur, dhe të bëjnë diçka bashkë me ta edhe në kuzhinë. Ai uji po zihet ndërko. Po. Atëherë ujit i shtojmë pak kryp. Makaronat do i hedhësh tani direkt? Po, direkt. Okej. Atëherë makaronat kemi zgjedhur linguini.
Ti Andreas, a ko ke që merresh me gatime? Unë kam rreth 3 vjetë gjysë, 4 vjetë që merrem në pjesë në gatime. Po tani do më thonë punëme më shumë me pjesë në pastave, makaronave. A të e ke specialitetin tënë? Për momentin po, pastaj. Ku do vesh pastaj, se ke mëne, se më parë më duke të ke qënë në bërme? Merresha, do më thonë, kam pjetë akumën, do më thonë, i kam qef, pa vërsi se për mendimin tim. Dhe me thëmë përfundon me gatimin, pasaj përgatit dhe një pje. E që dhe që pjet kanë njerëzat, kanë gjitha. E që njëta gjë. Mojito e para me të njerëzat e veta. Në ndaj shofim që ta një, që normalisht ka nevojt dështohet bajlë lirë e koma. Po që si në mundohemi ta furdojmë pak. Ndimon edhe në momentin e grirë, jes, më shtë bajlë lirë. Jep, se... Që si në... Ne duhet të furdojmë gjitha, në moment që të punë dhe shofim që... Që mos të bëjmë dojnë nga bimë. Pas të kemi ndorë vetë. Nuk kemi nga ata që pos në doli mirë kjo, do vetë të hedin nga banotës. Për zilogu, asë e nuk ka punë gjithmonë dhe salsa pesto, së do më fa. Dhe gjithmonë në salsë. E salsë. Po të vejmë redë, aja përbëhet salsë, po të shofim. Po, unë e shohë dhe ajo që kam betur aty është qarë, po edhe pjesën betur në gotë. Po që si në dështëm dhe pak vaj u liri, për të bërë më kremoze. Ku do të vejë ti tani pas gatimit, pas pastave? Ku e kishe vënë syrin? Ne do shkëm, ke një fileto pulle, që dhe mbushim. A këta mbushim fileton? Po, dhe mbushim pak fileton. Me qëfar? Me saqën tonë. Me pesto. Mendova se du t'a hidhje në makarona, në spagheti, fileton e pullës. Thamë të bëshme një diqka ndryshme. Normalisht e vedhe mund t'a buqim. Kërse... Sa ko ti ke specialitet të ndin pasta, dje i shëftus dhe ishte një recet e fjesh dhe e zakonqme. Do ishte shume lehtë. Po, të marim një tasë që ta... Ti i njërë edhe për studion tonë. Po. Ndo shta më njërë se unë, për të saj gjëra. Sepse ka ardhur dhe erë tjetër, ke qënë misafiri i në shtëpinë tonë. Po më thoje që ti jeton në Elbasan, apo jo? Në Elbasan. Ke njësur edhe cateringun atje? Po, kam hapur një biznes timi. Po mirë, me suksese pra. Kështu që ka patur frytet e veta edhe kë pasion njot për gatimin. Po, është edhe po. Po ndërkohë s'ke shumë kohë që je këthyre në Shqipëri? Kam rreth 3-4 muaj. 3-4 muaj, po të ke qënë? Unë kam qënë Portugali. Me event të panjohur që... Me të vërta? Janë të rralë dhe shqiptarët atje. Një vend që përgjësinë e shqiptarët nuk e njohë. Po ku ke qënë, si kuat? Lisbonë, në kërë qytetë. Ah, okej, për da një dajë që panjohur nuk është. Kam qënë në Lisbonë edhe... Ate e shumë që u bësë më shumë kremoze. Më shumë sy salce ka. Po. E më bërë pak pisë tu, po. Ska që vëse vritë mëndjen, se... Dimoj dhe unë më pas në pastrim. Po që bëjnë nga Portugalia, gjithë verën andej, ke që në pun? Ate e në pun? Apo për shi e syrin, mos zhvendohës është andej fare? Ja, ja. Kismet, nuk të ndajtë shpirti nga Shqipëria? Shqipëria ka mundësi dhe më thamë punë, në qofë se ti punon. Po ka... ishe... Punëtor, do e gjesh, do ja bësh vëndin vetës, kjo është e sigurt. Atëherë, kjo pjesë që kemi nërë, besoj që mjaftushme edhe për pastën edhe për filetën. Atëherë, në makaronat janë ndërkohë duke u zje. Sa minuta donin makaronat? Besoj linguinit, se unë nuk i parë nga paketime, është rreth 8 minuta, dhe më thanë, që darin, dhe më thanë, al dente. Po gjithësi, ne kemi ndorë vetë që ta shofim. Atëherë, unë ndërkohë do mbush filetën. Të t'ja pakohën ty, ndërko që e mbush, ose presim edhe makaronat të zjenë pak, të ndjekim një material. Po, tjetër. Që ka të bëj pikërisht me kuriozitete rreth erzave, duke qenë se pikërisht për këto flasim sot. Këto e kemi kryer fjalën e gjithë ditës të fundatis tonë për sot, kështu që ndjekim materialin dhe rikthehemi sërish në studio. Erzat përdoren për aromatizimin e ushqimeve në shumë kultura të ndryshme në botë. Një erëz është një substancë bimore e cila mund të përfshi fara, rënjë ose fruta. Ato nuk janë të njëjta me barishtet, lulet ose gjethet e një bime. Një numër i madh i tyre siguron veti antimikrobike dhe përfitime të tjera shëndetësore. Kjo është arsye pse ato mund të gjenden në ilaçe në kultura të ndryshme të vendeve në botë. Erëzat shpesh gjenden në krijimin e parfumeve, ceremonive fetare dhe ritualeve,
por edhe tek produktet e kosmetikës. Tregtia e erzave në lindjen e mesme dhe Azinë Jugore filloi afërsisht para 2000 vjetësh dhe u përhap në të gjithë botën. Kjo për shkak të rritjes së kërkesës. Alumi që gjendet tek erzat mund të aplikohet në rastet kur keni prerje të vogla. Kjo për të ndaluar rrjedhjen e gjakut. Sherebela mund të përdoret për të parandaluar erën e këmbës kur vendoset në këpucë. Disa gjethe të thërmuara në këpucë ndihmojnë për të vrarë bakteret që shkaktojnë erë. Erzat gjithashtu ndihmojnë për ruajtjen e ushqimit dhe nuk lejojnë që milingonat të pushtojnë kuzhinën. Erzat e thara kanë më tepër gjatësi, ndërsa erzat e freskëta kanë tendencë të jenë më të shtrenjta, por të mos rezistojnë shumë gjatë. Ato kanë tendencën të jenë të pasura në yndyrë, karbohidrate dhe proteina. Gjithashtu përmbajnë minerale dhe mikronutrientë si kalcium, hekur dhe magnez. Shumë erza përmbajnë antioksidantë siç janë flavonoidet, të cilët mund të ndihmojnë trupin të thithë lënd ushqyese të tjera. Këto bimë të vogla aromatike mund të përdoren edhe si konservues natural. Ato mund të ngadalësojnë apo edhe të parandalojnë prishjen e ushqimit në disa raste. Vendet që prodhojnë më shumë erza janë India, Bangladesh, Turqi, Kin, Pakistan, Iran, Nepal, Kolumbi, Etiopi dhe Sri Lanka. Erzat e zakonshme të përdora në Indi përfshin piper të zi, vanile, shafrani indis, arrëmysh, gjenxhefil, karafil, kardamon dhe paprika. Piperi është përmendur si erës në tekstet që datojnë në shekullin e 4 para Krishtit për përdorimet në kuzhinën indiane. Kopra është një bimë me aromë shumë të veçantë dhe delikate, perfekte për të shoqëruar receta me bazë salmonin e freskët apo të tymosur. Është shumë e mirë edhe për turshit. Majdanozi jep shije çdo pjatë dhe është një nga bimët aromatike më të përhapura në botë. Koriandra duket si majdanoz, por nuk është i tillë. Gjethet e freskëta, farat dhe rrënjët përdoren në receta pafund etnike. Ka një aromë të fortë që shkon shumë mirë me peshkun, frutat e detit, orizin dhe pulën. Manxurana ngjan me rigonin, por ka një aromë më të dallueshme dhe një shije më delikate. Është perfekte për pjatat vjeshtore si supat dhe shkon shumë me djatrat apo arrat. Mintja është një barishtë aromatike e fortë që përshtatet shumë mirë me perimet, perfekte dhe në ëmbëlsira. Rigoni është perfekt për pica dhe për domatet e freskëta. Përshtatet mjaft mirë edhe me mishin. Provoni t'i shtoni në përzierje të ndryshme dhe më pas t'i skuqni ato. Trumza në shije të kujton pak sa rozmarinën. Ajo gatuhet shumë mirë në mish dhe peshk, me bishtajore dhe perimet, dhe është perfekte për salca shoqëruese. Rozmarina nuk mund të mungojë në peshk apo mish të gatuar në zgar. Dhe në disa receta për gatime në furrë si pul me patate. Njësoj si majdanozi, shkon pothuajse me të gjitha recetat. E ja të kemi sërish bashkë me Andrean, i cili po na përgatit sot një pjatë me makarona, me pasta dhe specialiteti i tij në fakt ishin pastat. Dhe kemi gjithashtu edhe salcën pesto të realizuar nga borziloku. Pesto është gati. Me arra, me parmigiano, vaj ulliri, bëm një mix të tillë shpejt e shpejt dhe realizuam salcën që kemi dhe aty në tavolinë. Tani është momenti që ti do të bësh mbushjen e filet ose pulës. Po. Salcën do ta përdorim edhe në pasta, edhe për mbushjen e një filet të pule. Ah, sa moment i bukur ky. Atëherë fileton dhe nuk dhe fusim kaq të mbave dhe presim pak fare. Aha, duhet pak më e vogël. Si do realizohet mbushja e filetos? Atë fileton dhe mbushim nga brënda. Okej, atë pjesë që kënë dorë tani do mbajmë? Po, kjo dhe më dhe kësh pjesë që unë e hapo për të mbushu. Dhe më thane hapo më një që mos edhe mos shahe, që të ti mu si të mbushim. Te mund duhesh një lug. Lugët janë këtu, apo do përdorësh atë? Okej, në rregull. Tash të ndihmoja një herë të vetmen. S'më ka kërkuar njëri dim deri më sot. Thos ka që se i bëjmë vet. E lëmë salcën e pestos. Aha. Të përdorim pak mozzarella të freskët. Ja, pra, se po vësja mendjen për çfarë do të përdorim mozzarellën, pomodorinin që janë të mbetura ende aty në pjatë. Nuk e di se çfarë kombinimi fantastik mund tjetë. Di, në fakt, pesto unë e kam përdorur edhe për të bërë toste. Nuk e kam përdorur vetëm në pasta. Më kanë rezultuar shumë të shishme, edhe në atë lloj forme për të bërë një tost të shpejt. Pak pesto, mozzarella, pomodorini, është kombinimi perfekt, si kurse edhe kjo që po bën ti tani. Por në vënd të bukës, ti po përdor filetën e pulës. Tani një nga pastat që ti realizon më shpesh, ose realisht të thonë njerëzit kur e provojnë që e ke qarë, na surprizove, cila është?
Atëherë, salsa që mua më pëlqen ke pasta, është dhe bolognezja shumë, salsa mishit, sepse është i salsë që do kujdesi që gjithë kohës, sepse është i salsë që përgatitet edhe 6 orë, edhe është salsë që në vërtet duhet i rrish në kokët për i gjatë që do nxjerrësh në fund që siç duhet. Apo s'vdesim ne në Shqipëri për pak mish. Kjo është gati, ne do vëmë tiganin. Tiganin dhe është pak vaj ulliri. Se t'jam bërë dy tigana aty tani aty? Atëherë një do pikim filetën veç, tjetën do bëjmë makaronat. Po do presim sa të bëjmë makaronat. Okej, do bëjmë përzierjen e makaronave me salcën. Po unë që them ta bëj direkt përzierjen të nxjerrë, mos bëj tiganin kot pistë. Duhet gatuar, thuaj ti salca, je duke peso besoj, e bërë gabim. Me peso edhe e bënë tigan, sepse peso edhe nuk ka, nuk ka nevojë shumë të gatuhet. Atëherë. Okej, okay, vendosim dhe fileton e pulës në tigan. Dhe në do kemi kujtë sepse fileto edhe mund nga hapet. S'duhet në mbushur te i mase. Nuk duhet në mbushur, më shumë se duhet. Fix, mos e exagerojmë, të ne shqiptarët edhe kemi që qep. Mos bërë një shkencë aty, pak e sakt thonë. Po ndoshta dhe unë bet pak atë shien në momentin që e te mbush. Unë kam, unë mendova që mos e lem vetëm një spagetin me një linguini me pesto, po dhe shtojmë edhe pomodorini, dhe shtojmë edhe mozzarellën. Super, unë s'kam kundërshtime. Mozzarellën, dhe shtojmë në fund? Në fund, po. Po modorini nërko dhe i gatuajmë bashkë me salcën pak në tikan, jo, apo? Jo, thjesht dhe ka vërdisim pak. Thjesht dhe i hedem. Më shumë talem edhe si dekor. Ok, për sy, për ngjyrë. Kombinojmë të bardhën, të kushen edhe jeshilën e pestos, në që se vini re, ka një ngjyrë jeshile pak më të plotë. Sepse kam përshtypjen në ato salsat që janë zakonisht në markete, ndoshta e teprojnë pak edhe me djathin. Prandaj ndjen dëshia e kripës më tepër. Besoj ne të ndeshë pak vendet më tepër bazilok. Kjo duhet. Ja ndrove vendin. Po ndrove vendin, nga që është pak më e madhe tigani dhe ka nevojë. Po. Da pësirë në vetë, por me dhe në lëron pak pamin edhe për fileton e pulës, e cila ka filluar të kuqet. Filetës neve dhe i hudhim kripën, në momentin që do kthehet pjesa tjetër, përsyse... Jo që tani. Përsyse unë kam qef gjithmonë, sepse kripa ka veti që e forcon mishin. Okay. Në momentin që ne e përdojmë për para. Ka veti që e forcon. Është më mirë do më thanë të përdojmë pas gatimi, sepse kur mishë është ngrot, e merë kripën. E si. Në momentin që zirët e ngrot, me merë moment kripën, nuk është se ka nevojë. Që që ja ku e mësuam edhe sot një sekret të si ta mbaj mishin e butë. Mos ja hidhni kripën që në fillim, mundoni që ta hidhni në fund, pas ti e për tjithë pare thjesht. Kam përshtypjen këto gjëra, po e mësoj unë më tej për se sa të gjithë shikues i tanë, që ndoshta edhe ja kanë marrë dorën në gatim, nga pak. Pra thamë që domatet e lëmë edhe si mënyrë dekori ke pjata, pra ne nuk i hoqë edhe bishnjeve. Po pra sa të poshia, i ke hedhur me gjithë bisht aty. Pastaj do konsumohet. Jo, kuptim që domatja është e pastër dhe do nxjerrë domethënë një bukurim pjat. Po ne e përdorim bashkë me bishtin, sepse bishti është i lehtë për t'u hequr, për t'u larguar. Nuk është se pengon edhe në pjat që nuk duket se diçka e shpifur në pjat, sepse domatet domethënë se domatet pomidorin janë të bukura. Nuk duket kështu e paqëllimshme. Rastësore aty. Atëherë edhe pak domethënë. Po më tregoje pak për Portugalinë, të u bëra shumë kurioze tani. Atëherë Portugalia. Gatuaj atje. Portugali po guzhinë italiane kam punuar, nuk është se kam punuar guzhinë portugeze. Janë familjar me guzhinën italiane, preferojnë tani kam përshtypjen guzhina italiane është më e pëlqyer në botë. Për mendimin tim italiane me vërtet domethënë është më e pëlqyer në botë. Gjithë domethënë as kush nuk është se si nuk e pëlqen guzhinë italiane, sepse guzhina italiane është shumë e pasur si nga erëzat, si nga mishi, gjë është e përfshirë me kuzhinën italiane. Edhe ka fantazi brenda, recetat të reja, të veçanta, sjellin çdo herë, kështu që është me vërtet për të patur zili. Në çfarë zgjemi? Si duket situata me ato pastat tona aty? Atë pastat gati janë, po thjesht un kam frikën e filetos që mos na do më shumë kohë. Se pastat është gati, se pastat nuk është se vënohen shumë. Janë në procesin e fundit. Ok, janë drejt fundit edhe pastat. Ok, në ti mund të vazhdosh më pas marsh edhe kohën që të nevojitet për la përfunduar, sepse dhe filetën do të mundohemi të apresin për aqë kosa në lejon edhe një mitajë. Jo, sepse filetën do më thanë, ne dhe bëjmë me të njëtën pjatë. Ok. Dhe bëjmë një sasit pakët në spagetit, dhe
linguinit, edhe vim me një pjatë përbashkët. Pjatë përbashkët. Besoj që një person mund t'i konsumoj të dyja. Do jeti knaqur, ngopur, e qua ndrekën të realizuar dhe të plëtsuar. Edhe të shëndesh me mbi të gjitha, filetë e pulës dihet, makaronat nga pak jo me të pri, ofrojnë ato substancët e nevojshme për gjithë organizmin. Do të një pjatë përshtatshme, përsa do më dimosht një mu për një pjatë përshtatshme. Pa ti të zgjedhur njërën, unë them, ndoshta një nga këto këtu katrorët? Po, një të madhe, po. Pa fyer gjë? Pa fyer gjë, po. Besoj mjafton kjo për ta servirur bukur. Po, të dyja, po. Atë do mundoj. Ore mund kisha marrë edhe ndonjë nga ato më të mëdha, thoja, kshu e bën andi nga Portugalia, po. Atë do mundoj të kthejmë fileton. Ky është momenti i vështirë më tej që i vështirë. Nuk duhet hapu fileton? Po edhe po hap, nuk është se nuk bëhet çameti thuaj. Kuptimi që thash, në moment që neve nuk e kemi te mbushur, nuk hapet. Aha, nuk hapet. Edhe nuk e kap kamera apo jo këtu. Tani do ti hedhësh kripën. Po. Apo duhet të pa kohë? Jo. Sepse kjo pjesa këtu është e gatuar. Është e gatuar. Atë ndeu edhe kripën dhe piperin. Aha. E përfis mirë, mjaftueshëm kripën. Mos i hodhën çikse shumë ti aty. Apo me shjetë tu apo e bën? Ja. Do kurse ka shumë krip. Duke qenë se është pak i gatuar, mund ta pranoj edhe pak kripën. Janë atë pikë që edhe ti e ke gatuar që shte, do më thënë janë asë të qurë, asë të fote. Të pjatën apo do... Jo, do i kalen tiganë. Do t'kullosh. Anë tiganë, okej, okay, tonë, yes. Bashë në pomodorinët. Mozzarella nërko, më të që do t'ja shtojmë në fund. Po, salcën? Salcën? Ja, tani është momenti të shumë salcën. Tani është momenti salcës, tuaj. Eqim pak makaronat. Dhe hedhëm të gjithë peston e mbetur atë? Po, po. Okej, okay, do të bëjmë një shile të gjithë makaronat. Po e ka vërdis tani edhe pastat. Atë e në duesh pak ujë nga makaronat. Po uj, përse na duhet? Uj makaronëve gjithmonë në arrinë atë kremin e salcës që ne përdorim. Edhe gjithmonë është e mirë që përdorim. Më mirë uj makaronave po. Sa uj. Jo, sepse i thjesht i zjerë ose i nxehtë. Po ta vëmë re, sa shtova ujin e makarona, filloi edhe pasta të bëhet atë kremin e vet. Aha. Ja, këtu dalohet një shef i vërtet nga mënyra se si i përzien dhe i hedh makaronat tigan. Atëherë, pesës dhe i shtojmë edhe parmigiano sipër. Parmigiano, dhe... dora e fundit. Ja, do shtojmë edhe... Edhe mozzarella. Okej. Okay. Pra, shto kemi të gjithë të mira. Parmigiano do të shkrija, ty kam përstupje. Po, nuk se do të qëndroj në formë. Po, ta vesh reqe, parmigiano. Mozzarella është e fundit që do t'ja shtojmë. Me zi po e presë këtë pjatën tënde. Fileto si duket? Fileto dhe pak është, do më thonë, është gati. Edhe pak edhe ka... E të fikim pak ato, sepse nuk është se në duen nuk të vatrat. Duhet më në zjarë. Do më thonë, vatrat do më thonë, e korejnë gjithmon ka, e mbanë të zëtësin. Pa të zëtësin që unë e kam të nevojshme, e kam. Pa. Nuk ka nevoj më për zjarë të fortë, do më thonë. Pjata jonë thuaj se është gati. Gati, po. Po presim edhe mozzarellën të fundit fare dhe t'ja shtojmë dhe më pas është gati për servirje në pjatë. E shpetër si recet, si do qovë, nërë të fileto mund të marë pak më te për ko, por pjesa tjetër bëhet sa hapën dukset. Ate, mozzarella s'ka shumë nevojë, sepse është ngrohtë dhe... Për si mozzarella mund të përdorë dhe fresën, dhe vend dhe si dekor të freskët mozzarella në pjatë. Atëherë të servirim pastat për para. Kemi ende filetën në zjarë, nërko që përfundon edhe fileto e pulës, ne bëjmë servirjen në pjatë të pastave. Me atë domatë do të kesh më të thjeshtë, se i kap direkt. Po për edhe për ne për e pastrojnë. Po veçon pastën njërë nga pjesa tjetër.
Sa me delikatesë. Po e bën. Po është vetë që edhe në kushte si në shtëpi këtu. Fix në shtëpi jemi. Në kuzhinë edhe e plasim ndonjë tiganin. Nuk është. Jo, këtu jemi me rregulla, ti mendon që do i pastroj vetëm këto pastaj? Po të ndihmoj vonë pse? Atë, domethënë, e vetëm domaten. Çfarë ka mbetur domatja? Për fund. Qëndroj po. Okej, ja dolëm me sukses dhe kësaj pune. Po. Na ka mbetur fileto e pulës për të përfunduar pjatën. Do ishte me pak mozzarellën sipër për dekor. Kam përshtypjen ti duke e parë e duke bërje në këtë pjesën e dekorimit, kam përshtypjen. Çfarë të pëlqen, çfarë të mungon syrit tënd ti ashton? Domethënë që është pak ishte ndryshe receta ime, po nga që i pash edhe po modelin pëlqen që ishin mënyra. Edhe mendove ti ashtash. Një pjatë plot ngjyra. Fileton e kemi gati ta vendosim në pjatë? Po ja. Tani normalisht në kushte më të pavarshme do duhej edhe pak fare kohë për pjatën tonë që të realizohej, por duke qenë se minutazhi jon është drejt fundit. Gjithçka që ishte për t'u treguar e treguam. Ta vëmë dhe fileton. Dhe pjata është gati. Po të ndjeni dhe aromën dhe kuptoni se sa e shijshme është. Të duhet dhe salca për një prekje të fundit? Është ide që të salcën e mbetur, mund të shtojmë edhe Sipër, për më tepër ngjyrë. Ai më që kishim edhe barzilokun fund. Të bëjmë edhe një zbukurim. Barzilokun e kemi shumë të rëndësishëm sot sepse për atë po flasim dhe do të vazhdojmë kemi edhe një tjetër material në vijim që lidhet pikërisht me vlerat e barzilokut. Kështu që ne përfundojmë pjatën tonë me sukses, shumë të shijshme, ja të ke kemi. Unë them ta shtojmë tek tavolina jonë për ta kompletuar, se si mund t'i shfrytëzojmë të gjitha këto erza, ose të paktën borzilokun që kemi këtu afër, për të realizuar një pjatë të thjeshtë dhe shpejtë në kushtet e shtëpisë. Po. Faleminderit Andrea që ishe me mua sot. Ndërkohë ndjekim materialin me vlerat e borzilokut dhe më pas kthehemi në studio. Borziloku një ndryshe si erza e shenjtë që është përdorur shekuj më parë si një bimë medicinale dhe ndër vite njerëzit kanë kultivuar mbi 60 lloje të tij. Është një prej bimëve më të shëndetshme pasi është e pasur me vlera ushqyese që shndrojnë atë në medikament. Përposa aromës së mrekullueshme, borziloku i freskës siguron një listë të gjatë nutrientësh, ashtu siç është vitamina K, e cila është e domosdoshme për mbikëqjen e gjakut. Borziloku gjithashtu siguron vitaminën A, e cila përmban beta-karoten, antioksidant të fuqishëm, që mbrojnë qelizat që mbështesin një numër të strukturave të shumta të trupit, duke përfshirë enat e gjakut nga dëmtimi që sjellin radikalet e lira. Kjo vitamin ndihmon në parandalimin e oksidimit të kolesterolit në gjak, sulmeve të zemrës dhe goditjeve. Krahas kësaj, vitamina A, beta-karoteni dhe antioksidantët e fuqishëm që gjenden tek borziloku mbrojnë trupin nga radikalet e lira, përgjegjëse për plakjen e organizmit. Kjo erës parandalon rritjen e kolesterolit në gjak, arteriosklerozën, sulmet në zemër dhe ul mundësinë e goditjeve në tru. Të tjera vitamina dhe minerale që mund të gjeni tek bima e borzilokut janë vitamina C, magnez, mangan, kalcium, hekur dhe kalium. Ky antibiotik i fuqishëm natyral ju ofron përfitime të pafundme shëndetësore. Të gjitha vitamina dhe mineralet pastrojnë arteriet nga kolesteroli i keq.